Në Shqipëri, qytetarët janë të pambrojtur për balë forcës së shtetit, apo vendimeve të institucioneve dhe kuratove proj në kundështim e ligjin. Avokati Popullit në analizën e situatës në njësit e prekura nga rindërtimi ko se bashkijet i ranës dhe inspektorati i mbrojtjes e teritorit kam bërë një sër shkeljesh. Raportin e dorzuar në parlament thuet se kam munges transparentën në përmitarin e këtyre organeve gjatë procedimeve të iniciuara në ngarkim të shtetasve pa uvo në djeni dhe pa pasur para prakisht një Kjo gjë ka cënuar të drejtën në ankuësve për zhvillimin e një procesit të regullt, ligjor, pra duke bërë edhe të pamundur që të qështja të ndishe nga familjarët në rrugjusore. Nga anë tjetër, bashkia është justifikuar për shembjet se ka një vendim të këshillit ministrave për shpronsimet, por avokati konstaton së është pikërisht institucione që drejtohet nga rion velia që duhet miratoj lejet dhe në munges të lejeve, veprimi për shembjet konsiderohet i palishëm. Në kushtet e mungesës e lejes për ndërtim dhe leja për prishen e ndërtimeve nuk është nëzirë, për rrjedhoj veprimtaria i mëtos në prishen e ndërtimeve konsiderohet e kunder liqme, thuet në dokument. Madje konstatohet se në tre njësi, banorët nuk janë njoftuar asë në kohë për të larguar o rëndit. Por si dhe në bashkisët i për të dhënë informacion dhe për të jushmangur përgjesive, e konstaton e dhe avokati i popullit. Në material thuhet se informacioni dhe shpjegimet e dhëna prej organeve publike si bashkia Tiran, Ministrija Infrastrukturës dhe Energjis, nuk kanë qenë të sakta dhe të plota. Edhepse jemi rrit drejtuar bashkis tira në mënyrë të ri sëritur, informacioni dhe shpjegimet si kurse e kërkuan nuk janë përmbushur. Këj qëndrim ka penguar dhe pengon institucionet avokatit të popullit në nëzjere e konkluzioneve thuet më në dokument. Madi në raportin e administruar tashmë në kuvend, thuhet se qytetarët ndihën të pafuqishëm nga forca shtrënguese e shtetit, i cili në këtë rast e përdor forcen i jonë mbrojtjet të tyre, por ndaj tyre.